Katerina. Mirë se ju gjej. Po kush është në telefon? Faria nga Gjilani. Mirë se erdhe e dashur Farie. Mirë me juve çdo herë mirë. Edhe na po kaloj mirë, unë se kisha pa kur ja ke fillu, se ma kom shymë televizorin, s'kom këshyrë për... Si... S'kom këshyrë sa dhe gjeta. Je! Çka the parë Kaltrina në emision nuk e lëshoj këtë televizion. Po, dhe, se di, hiç shveshëm se edhe hajt. O, zemra. Për mu unë e kesh të thonë, mosha ma e mirë është mo dihet mosha fëminisë, rinisë, sa ti kish premt, je me kejt familjen e rrethume. Është knaqësia me pa krejt bashkë, shnosh Po, e krejt mirë. ri, krejt pa gajle, që ajo është knaqësia. Po e lojna që ata moshën ma të mirë për temën e Që ata? sotme, kur njerëzit Unë që i nuk po ja dojmë i prishim kemi ma në jetë, faleminderit shumë të përqafoj shumë. Përshëndes. Gjithashtu Si të moj dhe unë diçka ty. për nanën, një kajk. Unë për vajzat po du një kongë, se shumë janë A, martu vajzat, këtë a verë dhe qysh shoqe dhe krejt jemi të përqafoj shumë.